Të nderuar shikues, përshëndetje. Po e fillojmë këtë edicion të zgjeruar të lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ka vdekur edhe një pacient i moshës 71 vjeçare nga komuna e Vushtrisë. Për të mësuar detaje do të lidhemi tani drejt për drejt me Skype me kryetarin e komunës së Vushtrisë, zotin Xhafer Tahiri. Zoti Tahiri, përshëndetje dhe faleminderit për këtë linjë fillimisht. Përshëndetje për ju dhe për të gjithë shikuesit të Radio Televizionit të Kosovës. Zoti Tahiri, tashmë fatkeqësisht është shënuar dhe viktima e radhës, pra kemi 38, më duket, gjysej të vdekur, dhe kjo e fundit nga komuna juaj. Çfarë dini më shumë nga ky rast? Për fat keq, sot kemi bashkëqytetarin e katërt, i cili ka ndruar jetë që nga fillimi i pandemisë në qytetin e Vushtrisë. Dhe me këtë rast unë dua t'i shpreh ngushëllimet më të sinqerta të mia dhe të gjithë shtabit emergjent komunal familjes të ndjerit. I ndjeri është diagnostifikuar me COVID-19 ditë më parë dhe është dërguar pa shenja jete në klinikën infektive nga familjarët sot. Të gjitha ekipet emergjente komunale, inspektori sanitar janë aktualisht pranë familjes duke asistuar në kryerjen e shërbimeve të varrimit të ndjerit. Natyrisht që është një ditë jo e lehtë dhe e rëndë si për familjen, ashtu edhe për të gjithë qytetarët e Vushtrisë dhe unë dua t'i bëj thirrje të gjithë qytetarët e Vushtrisë që të zbatojnë masat mbrojtëse. Mbartja e maskës tashmë është obligative, sigurisht që mbajtja e distancës dhe e higjienës personale. Prandaj bashk e di që do të mundemi me ja dalë dhe me e mund këtë armik të padukshëm, por kemi nevojë për bashkëpunimin e secilit qytetar, sidomos që të ruajnë të moshuarit nga COVID-19, sepse po e shohim që çdo ditë janë të moshuarit dhe ata me smundje kronike që më së shumti po psojnë me fatalitete. Prandaj secili i ri, secila e re e Vushtrisë, secili qytetar i Vushtrisë ka për obligim të mbrojë gjyshin e vet, prindin e vet dhe këtë mbrojtje e bën më së miri duke mbajtur maskën dhe duke mbajtur distancën sociale. Zoti Tahiri, keni arritur të kontaktoni edhe me familjar të ndjerit tashmë? A i kanë bërë ata testet e nevojshme? Si është gjendja atyre shëndetësore? Siç e thash, domethënë ekipet emergjente komunale, inspektorati sanitar janë aktualisht me familjen dhe domethënë gjatë ceremonisë së varrimit të ndjerit, në familje ka edhe të tjerë që janë të infektuar me COVID-19 dhe normalisht shtabi emergjent komunal brenda mundësive që ka është domethënë duke i ofruar asistencën e nevojshme këtyre personave. Për fat mirë, ditëve të fundit në qytetin e Vushtrisë kemi, si më thon, përmbysjet e rezultatit të personave të shëruar në raport me infektimet. Në ditët e fundit kemi pasur një numër të madh të qytetarëve të cilët janë shëruar dhe unë dua të shfrytëzoj këtë rast të uroj shërim të shpejtë të gjithëve atyre që janë të prekur me COVID-19 në qytetin tonë dhe njëkohësisht të bëj thirrje të gjithëve edhe një herë për mbajtjen ndaj masave që i ka rekomanduar Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Zoti Tahiri, edhe një pyetje. A ka pacient të hospitalizuar në klinikën infektive nga komuna juaj? Po, natyrisht që janë disa qytetarë të Vushtrisë që aktualisht janë në klinikën infektive duke u trajtuar dhe të cilëve po ashtu domethënë urojmë shëndet edhe urojmë të shërohen sa më shpejt dhe të kthehen familjet e tyre. Ne, shtabi emergjent komunal, është në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Shëndetësisë, me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, për të ofruar këtë asistencën e mundshme të gjitha familjeve të prekura. Por, siç e dim, domethënë ky virus nuk ka momentalisht ilaç, pra ajo që duhet bëjmë është që të kemi distancimin social, maskën, si masë mbrojtëse dhe higjienën personale dhe medikamente që po i rekomandojnë mjekët që janë paracetamol dhe vitamina C për ata që janë në vetë izolim. Zoti Tahiri, ne të falenderojmë për këtë lidhje të drejt për drejt dhe për gjitha informacionet që na i sollën në këtë edicion të lajmeve. Faleminderit.
Po vazhdojmë këtë edicion me informacione të tjera. Ditën e sotme edhe një pacient nga Prizreni ka vdekur, i cili realisht ishte i pranuar me 22 qershor në klinikën infektive. Pacienti 66 vjeçar dyshohet se ka qenë infektuar me COVID-19. Në klinikë sot janë të hospitalizuar 104 pacient, prej tyre 51 me oksigjenoterapi dhe 6 në mjekimin intensiv, kurse 5 të tjerë në gjendje kritike. Në një intervistë për Rtk-n, infektologu Sali Ahmeti ka apeluar te qytetarët që të vazhdojnë të respektojnë masat e rekomanduara, pasi sipas tij gjendja është e rëndë. Po vazhdojnë mos u shkoftë këtë njërë të pas kontrolume se realisht atër çdo gjë është vështirë edhe me paragjyku dhe me paramendu. Ne kemi kapacitetet mjaftueshme, por duhet me pas edhe staf të mjaftueshëm i cili bën mbikëqyrjen e këtyre pacientëve. Po ndryshe për hapësira unë mendoj që kemi të mjaftueshme. Qytetarët jetojnë jashtë dhe në një botë krejt tjetër dhe pak kanë perceptiv, po duket se çka ka ndodhur brenda. Por janë raste shumë të rënda, ti mbajnë dhe këto maska se nuk është do një punë e madhe dhe ta respektojnë a distancë sociale nëse nuk dojnë me rreziku jetët e tyre personale dhe jetët e tjerëve. Por ndryshe ne po ju them edhe një herë, asnjë situatën më të rënduar brenda klinikës nuk e kemi pas. Do të mbesim edhe më tutje tek pandemia COVID-19, ku në studio kemi infektologun Ilir Tolaj. Zoti Tolaj, përshëndetje dhe faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje edhe. Zoti Tolaj, nuk mund të anashkalojmë, pra gjendja reale, gjendja e tanishme është që kemi realisht edhe 2 të vdekun nga COVID-19. A do të thotë kjo që gjendja dhe situata në vendin tonë po shkon duke u rënduar? Gjendja domosdoshmë është me numër më të madh të smurve, si dhe me rastet cilat kanë përfunduar me vdekje, por është një gjendje e cila edhe është pritur pas atyre masave të kufizimeve, të rrepta që kanë ekzistuar. Po. Dhe kjo nuk po ndodh vetëm tek ne, kjo po ndodh edhe në vende tjera të botës, ku pas lirimit të masave keni qoftë për arsye mjekësore ose për arsye ekonomike, meqenëse se ka të lloj-llojshme këto arsye të lirimit të këtyre masave, ka ardhur gjërë të kontakti më i madh i njerëzve mes veti dhe rrjedhimisht me këtë edhe rastet më të mëdha ose numri më i madh i rasteve të infektuarve në mesin e tyre edhe atyre me shenja klinike. Prandaj situata është e pritur, situata unë edhe herën e kaluar kur kam qenë këtu mysafir, kam thënë që nuk është dramatike, meqenëse kemi numër të rasteve të cilat janë dyshifrore ende praktikisht për çdo ditë. Në mesin e tyre praktikisht ka raste të cilat janë më serioze, ne kemi tash 6 raste të cilat janë më serioze, por që në përgjithësi shumica tjetër nuk janë raste të tilla. Mendoj në qoftë se edhe më tej ndiqet praktika e koncentrimit të këtyre pacientëve në një pikë, atëherë me siguri që do të ketë ngarkim të klinikës infektive. Ndoshta është koha që të mendohet që praktikisht edhe qendra tjera mjekësore të ballafaqohen me pacientët e tyre të komunave të tyre në mënyrë që mos të ngarkohet vetëm Prishtina e vetme. Deri më tani ju thoni që gjendja është nën kontroll apo duket sikur Dëgjoni, s'pari ne këtë virus e kemi këtu në prezent. Dhe ky virus nuk të zhduket. Pavarësisht masave të cilat do t'i marrim, pavarësisht restriksioneve, pavarësisht të gjitha veprimeve qoftë nga shteti, qoftë nga individ, ai do të jetë në mesin tonë. Ajo që është për ne jashtëzakonisht e rëndësishme është që të arrijmë që ta ngritim vetdijen e popullatës, që të kuptojë që janë 3 masa kryesore për mbrojtje, e që janë ato të cilat po përmenden prej gjithë, duke përfshirë edhe këta 2 bashkëbiseduesit tjerë, doktor Saliun dhe kryetarin e komunës atje që të Vushtrrisë, dhe se nuk ka masa tjera. Prandaj duhet të them që ne do të jemi duke u ballafaquar me këtë virus përderisa ose nuk krijohet një imunitet i përgjithshëm i popullatës, ose nuk zbulohet vaksina për këtë virus, gjë që të dy këto elemente janë pak më larg të arriturit. Deri më tani kur ne edhe po flasim, zoti Tolaj, apo i respektojmë ne gjithë qytetarët
masat e rekomanduara, pra që në vazhdimsi i kemi para vetës dhe po i ndjekim çdo ditë të rekomanduara si nga Instituti i Shëndetit Publik, Kombëtar i Shëndetit Publik, ashtu edhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga të gjithë akterët, le të themi, sa jemi duke i respektuar realisht. Pari duhet me ditë që autoritetet cilat rekomandojnë masat e caktume duhet të jenë definitivisht autoritete duhet të keni autoritet në masën të cilën po i drejtohen. Në qoftë se keni ndryrime të shpeshta, qoftë politike, lëvizje të caktuara, apo ndryshime të shpeshta në rekomandimet, duke shkuar nga ekstreme të ashpra në ato krejtësisht të lira, atëherë domosdoshmë që populata nuk do ta merr seriozisht një gjë të tillë dhe kjo ka ndodhur tek ne. Ne patëm një situatë e cila ishte ekstrem restriktive dhe për një herë u liruan që të gjitha dhe mekanizmat e shtetit nuk e përcollën që ky lirim të jetë gradual. Ne jemi dëshmitarë të asaj që në çdo pjesë të jetës tonë praktikisht jemi duke u sjellur thua që nuk ka pas virus kurrë. Prandaj ne nuk jemi duke u përmbajtur atyre masave dhe gjithashtu nuk ka kontroll të mjaftueshme në mënyrë që t'i obligoj njerëzit për të respektuar këto masa. Pikë së pari them që do duhet që vazhdimisht ta bëjmë të ditur se në ambientet e mbyllura në veçanti është jashtëzakonisht e nevojshme që të mbahet maska, që të kemi higjienën e duarve dhe në vendet ku nuk kemi maska atëherë të kemi distancimin e caktuar prej 2 metra ose 1 metër e gjysmë. Edhe në qoftë se e shihni edhe kafeteritë, në qoftë se i shihni edhe shitore të ndryshme, në qoftë se i shihni të gjitha vendet ku komunikojnë njerëz shumë, ku qarkullojnë njerëz shumë, kjo distancë, si dhe këto masa tjera nuk janë duke u respektuar dhe rrjedhimisht me këtë do të kemi numër të vazhdueshëm që do të rritet. Tani, cila do të ishte le të themi zgjidhja më e mirë që njerëzit të kuptojnë drejt, të vedisohen totalisht në këtë pjesë që duhet të kemi kujdes, duhet i bartim maskat, duhet të mbajmë higjienën personale. Mendoj një element negativ fillimisht ka qenë dhënia shpresës se për çdo 2 javë do të bëhet mirë. Në qoftë se i thoni popullatës që edhe 2 javë janë vendimtare dhe pas këtyre 2 javëve do të jetë çdo gjë mirë, atëherë domosdoshmë që njerëzit do të lodhen 2 javë plus 2 edhe 2 të tjera kësi me radhë dhe në fund mandej askush nuk do të respektojë asgjë. Prandaj ne do duhet që të jemi më persistent, jashtëzakonisht më aktiv, me informata të thjeshta, jo me rekomandime 130-40 faqe, se nuk i lexon ato askush, por me informata të thjeshta. Të moshuarit mbi 50 vjeç ose mbi 60 vjeç janë më të rrezikuarit dhe këta duhet që të kujdesen për vetvete. Çdo kush që ka në familje një të moshuar me veprimet, gjithsesi mos veprimet e veta e rrezikon këtë të moshuar. Prandaj çdo kush duhet ta bajë përgjegjësinë për shëndetin e vet dhe për shëndetin e të afërmëve të tyre. Nuk ekziston asnjë masë restriktive e cila mund të arrijë një efekt të themi të ndërprerjes së qarkullimit të virusit dhe të ndërprerjes së pandemisë. Në moment, edhe në qoftë se merren, gjë që ka mundësi, në qoftë se merren masa restriktive të kufizuara, apo për komuna, për lagje të caktuara, për institucione të caktuara, në moment kur ato lirohen, në qoftë se ne nuk jemi vetëdijsuar, në qoftë se nuk i përmbajmë atyre 3 elementeve themelor, domosdoshmë që do të kemi raste dhe do të kemi raste klinike, do të kemi raste që do të shtrihen në spital dhe gjithashtu do të kemi raste të vdekjes. Na duhet me pranu faktin që tash për tash jemi ende mirë. Ne kemi vetëm 6 raste të cilat janë në respirator, nuk është ky numër i madh. Është e vërtetë që të gjitha rastet të cilat po përfundojnë në respirator kanë përfundim të keq. Dhe kjo është një brengosje. Ka disa lëvizje në kuptim të trajtimit të këtyre rasteve të rënda me Covid, në kuptim të trajtimit qoftë me medikamente që e hollojnë gjakun në mënyrë që mos krijon ato trombet, të cilat janë problematike, si dhe gjithashtu edhe dhënia e kortizonigëve, si është dexametazon, i cili ka për qëllim që atë shkallën e inflamacionit, shkallën e pezmatimit që po ndodh në organizëm ta zvogloj në masë të tillë që të rezultojë mandej me mbijetesa i pacientit i cili është infektuar.
Zoti Tulaj, sot ju keni publikuar dhe disa rekomandime që kanë të bëjnë me testet serologjike. Ashtu është, po. Çka do të thotë kjo? Realisht për gjithë shikuesit tanë, çka përmbajnë këto teste? Si janë to? Po, ne vazhdimisht që prej fillimit kemi patur një diskrepancë qoftë në paraqitjet tona publike, edhe të ekspertëve shëndetësor të Kosovës, qoftë edhe të individëve tjerë rreth asaj se çka do të thotë një test pozitiv, kur personi është infeksioz, kur duhet të ruhet, kur mund të kthehet në punë dikush që ka kaluar. Dhe unë në përpjekjen time sot që e kam bërë, kam mbledhur të gjitha të dhënat më të reja shkencore për të dalur me informata që janë valide tani. Tani dihet që pacienti është infeksioz 2 ditë para se të shfaqen shenjat e smundjes dhe jo më gjatë se 12 ditë nga fillimi i smundjes. Prandaj testi i cili është pozitiv në fillim të smundjes që bëhet për Covid, që është PCR, edhe në qoftë se persiston, në qoftë se vazhdon të jetë pozitiv edhe pas ditës së 12 të ky pacient, nuk do të thotë që pacienti është infeksioz. Kjo është jashtëzakonisht i lehtësim, meqense tani ka ato masa të cilat më herët janë bërë derisa pacienti është negativizuar në kuptim të testit, që është marrë për ato strishot nga gryka ose nga hunda, tani më nuk ka nevojë një gjë të tillë. Edhe në klinikën tonë ka patur raste kur me javë të tëra pacientët të cilët janë ndier mirë kanë qëndruar në klinikë nga vetë fakti se testi i tyre ka dalë pozitiv. Testi pozitiv persiston meqense në organizëm edhe për një kohë të gjatë qëndrojnë sekuenca pjesë të virusëve të cilët janë dëmtuar nga imuniteti i organizmit dhe rrjedhimisht me këtë nuk janë infeksioz më për rrethin. Prandaj, një person i cili e ka kaluar sëmundjen, gjithsesi nga momenti i shfaqjes së simptomeve, kanë kaluar 12 ditë, OBSH-ja thot 14, meqense i ka dhënë edhe 2 ditë të rezervë të tjera, pas këtyre ditëve ai person më nuk është infeksioz dhe rrjedhimisht me këtë nuk nevojiten kur farmasash plotësuese të izolimit. Një problem tjetër është kur testi del një herë pozitiv, pas një kohe negativizohet dhe sërish del pozitiv. Ishte ideja, mande ishte edhe friga se a thua po rikthehet infeksioni, qëtësisht apo infektohen sërish këta persona, dhe tani është vërtetuar definitivisht se nuk është as njëra e as tjetra. Gjithsesi se testi mund të del ndonjëherë negativ, meqense këto janë teste ende relativisht të reja për një shkaktar të ri, dhe rrjedhimisht me këtë mund të rezultojnë rreshën negativ, dhe gjithashtu mund të del pozitiv sërish duke u mbështetur në zbulimin e atyre grimcave të virusëve ose pjesëve të virusëve të cilët tashmë nuk janë aktiv dhe nuk janë infeksioz. Dhe e fundit është fakti se sa kohë apo len në vërtet ky infeksion imunitet, është vërtetuar definitiv, që bile për së paku disa muaj, 3-4 muaj, ky infeksion len imunitet pas vetes, krijon imunitet, që do të thotë se për këta muaj, ky pacient, ky person i cili ka kaluar sëmundjen nuk do të infektohet me tej, dhe gjithashtu, edhe në qoftë se në të ardhmen do të vijë në kontakt me virusin, do ta kalojë shumë lehtë. Pra ka mundësi që realisht përsëri të preket. Kjo është si një grip. Po ka mundësi që në sezonin e ardhshëm sërish të vijë në kontakt. Por njëherë për njëherë, meqense po flasim për një sëmundje të re, po flasim për një sëmundje e cila që tash po zbulohen shumë elemente të saj, atëherë njëherë për njëherë këta pacient janë të sigurt dhe këta pacient, gjithsesi ta persona që e kanë kaluar sëmundjen dhe tani ndjehen mirë, është mirë që të përzgjedhen, që të kujdesen për personat më të rrezikuar. Po në qoftë se janë punëtorë shëndetësor, kujdesen për personat e cilët janë të smurë me smundje malinje, ose me të moshuarit, ose me smundje tjera të cilat janë imunokompromituese, ose personat e cilët e kanë kaluar infeksionin, mund të kujdesen më në mënyrë të sigurt me personat e moshuar në shtëpi, plezhve, po dhe kështu me radhë. Të gjitha këto praktikisht na bëjnë me dije që shumë gjëra të cilat një muaj më herët nuk janë ditur, tani po dihen dhe rrjedhimisht me këtë është e mundur që ne të
ti marrim edhe veprime tjera. Testet serologjike nuk tregojnë se a kemi infekcion të freskët. Ato tregojnë se personi caktuar a ka qenë në kontakt ose jo me virusin, gjithsesi a e ka kaluar qoftë në mënyrë asimptomatike, ose në formë të lehtë apo të rëndë klinike. Këto teste janë të nevojshme dhe deri tash është dashur të bëhen edhe nga autoritetet shtetërore të vendit tonë, që të përcaktohet se në cilën shkallë e kemi imunitetin kolektiv, gjithsesi në cilën shkallë është shtrirë ky infekcion në popullatën e Kosovës. Ne i kemi më pak se 2000 raste të identifikuara, por kjo me siguri që në shkallë vendi është shumë pak, meqenëse se janë edhe dhjetra mira rastet e tjera të cilat e kanë kaluar dhe nuk e kemi ditur ende këte. Zotitore, ju qysh në fillim keni qenë kundër futjes në karantinë të vendeve të njerëzve. Tash pas lirimit masave, numri edhe është rritur. Pra ditëve të fundit kemi një rritje të numrit të infektuarve. Apo i bie kjo që realisht izolimi s'ka pasur ndonjë efekt, ose... Unë edhe atëherë këmë thënë, dhe tash për thënë, izolimi e ka patur efektin në qoftë se qëllimi i izolimit ka qenë që të përgatitemi, që të ballafaqohemi me numrin e madh të rasteve dhe ndoshta rasteve më serioze që mund të vinë më vonë. Në qoftë se nuk kemi qenë të përgatitur, s'kemi pas respirator, s'kemi pas staf mjekësor, atëherë ai izolim, ai karantinim mund të themi që ka bërë veten. Por në qoftë se karantinimi ka qenë karantinim me bindjen se do ta mundim pandeminë, gjithsesi që do ta nalim përhapjen e virusit dhe do të Kosova do të jetë e lirë nga COVID-19, atëherë ai ka qenë gabim që në fillim, dhe këtë e kam thënë. Gjithnjë e kam thënë që në Kosovë nuk ka pas nevojë për masat e tilla, ndoshta ka qenë shumë më mirë që të kemi një dozë ose një sasi të caktuar të këtyre kontakteve që nga fillimi, në mënyrë që personat të vinë në kontakt me këtë virus, ata që janë imun të krijojnë imunitetin kolektiv dhe rrjedhimisht me këtë në një periudhë më të shkurtër kohore të arrijmë në nivelin kur më shumë se 60% ose 70% të popullatës do të jenë imun dhe do ta ndërprejnë në mënyrë të natyrshme përcjelljen e virusit nga një person në persona tjera. Pra, ideja zotitore është që të fillojmë, të bashkëjetojmë me këtë virus vetëm me masa mbrojtëse sigurisht, dhe ta fitojmë në një formë ose tjetër imunitetin dhe të kalojmë kësaj. I kemi krejt 3 mundësi vetëm këtu në këtë rast. Një është që të bashkëjetojmë të infektohemi në mënyrë graduale, të krijojmë imunitetin tonë, të krijojmë imunitetin kolektiv dhe në këtë mënyrë të jemi të mbrojtur nga infeksioni. E dyta është zbulimi i vaksinës, i cili njëherë për njëherë ende nuk është i dukshëm, ndoshta ka fundi i vitit, por duhet me ditë që edhe në qoftë se vaksina zbulohet në fund të vitit ose në fillim të vitit të ardhshëm, atëherë do të kalojë edhe një muaj të tërë derisa të vijë në Kosovë. Dhe e treta është ndoshta që virusi vetveti gjatë zhvillimit të tij të përjetojë një ndrim gjenetik, një ndryshim gjenetik, i cili do ta bëjë më pak infeksioz, gjithsesi do ta bëjë më pak të rrezikshëm. Këto 3 mundësi janë. Asnjë mas tjetër nuk ekziston për të mbrojtur nga infeksioni në qoftë se jetojmë në kohë pandemie. Meqense Kosova nuk është e izoluar, edhe në qoftë se i ndalni të gjitha rastet e importuara, ne ende e kemi në brenda këtu, dhe gjithashtu çfarëdo mase gjithashtu që bëhet në kuptim të kufizimit të lëvizjeve nga jashtë, ato kur nuk do të mund të jenë në nivelin e tillë që të ndalojnë çfarëdo qarkullimi të popullatës nga Kosova jashtë dhe kundërta. Zotitore, ne të falenderojmë për praninë tuaj këtu. Faleminderit gjithë të kohët jemi bashkë dhe të informojmë gjithë qytetarët realisht për pandeminë COVID-19. Kjo sa do pak na ndihmon në parandalimin edhe më të madh të COVID-19. Faleminderit. Unë gjithashtu dëshiroj t'ju të u bashkangjitem me këtë kërkesën e juaj të vazhdueshme që bëni për këto masa të cilat janë të thjeshta definitivisht për të mbrojtur vetveten dhe të afërmit tonë, dhe njëkohësisht me këto rekomandimet e fundit
të cilat i kam dhënë sot në media, kam dashur që të bëj me dije që punëtorët shëndetësor të cilët e kanë kaluar tani duhet ta dinë që janë të sigurt dhe mund të kthehen. Gjithsesi kushdo që e ka kaluar këtë smundje mund të kthehet normalitetit në punë, nuk ka nevojë që të pret që të negativizohet testi pas 14 ditëve nga fillimi i smundjes, që është pas një periudhe kur tërhiqen ato simptome, kur ai person e ndin veten mirë, mund të kthehet në punë pa asnjë problem dhe pa rrezikun që këtë infekcion mund t'u apërcjellë të tjerë, meqense në këtë organizëm tashmë nuk ka infekcion. Ka antitrupa, ka mekanizma imun të cilët e bëjnë rezistent ndaj infeksioneve të sërishme për një periudhë të caktuar kohore. Faleminderit zoti Toraj. Faleminderit edhe juve për ftesën. Po vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera. Ka përfunduar takimi mes presidentit Hashim Thaçit dhe kryeministrit Abdullah Hoti. Mediat nuk janë lejuar të marrin as pamje, derisa as presidenti as kryeministri nuk janë deklaruar për medje. Në një komunikat për medje nga zyra e presidentit bëhet e ditur se takimi mes të Thaçit dhe Hotit është mbajtur për të harmonizuar qëndrimet për një përfaqësim sa më të mirë të Kosovës në takimin e 27 qershorit në shtëpinë e Bardhë. Tutje në komunikat thuhet se presidenti dhe kryeministri kanë vizion të qartë dhe pajtueshmëri të plotë për një përfaqësim shtetëror sa më dinjitoz në rifillimin e dialogut, i cili pritet të jetë i vështirë. Para takimit në Washington, kryeministri Abdullah Hoti do të qëndrojë në Bruksel. I dërguari i posaçëm i SBA-s për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, edhe një herë komentoi takimin e 27 qershorit që pritet të ndodhë mes të dy palëve në shtëpinë e Bardhë, teksa shtoi se diplomacia amerikane është e interesuar që të zgjidhet çështjet ekonomike. Kështu deklaroi ai në një intervistë për televizionin Newsmax, derisa tha se disa tash të quajtur ekspertë kanë shtyrë dy vendet vetëm në çështje politike. Ne vendosëm që të përfshihemi sepse ka pasur një histori të gjatë me tash të quajtur ekspertë, të cilët i kanë shtyrë vetëm në probleme politike, duke i injoruar ato ekonomike, ka thënë ai. Tutje Grenell tha se të rinjt në Kosovë e Serbi ka nevojë për punë dhe shpresë. Ndër të tjera, në këtë intervistë diplomati amerikan foli edhe rreth marrëveshjeve të arritura për linjën ajrore, të cilën e quajti historike, dhe shtoi se ajo u nënshkrua për herë të parë pas 21 vjetësh. Lidhur me vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi, sot pritet të raportoj para deputetëve kryeministri Abdullah Hoti. Kështu është vendosur nga kryesia e kuvendit. I pari i qeverisë ka konfirmuar se paranisjes për në Washington do të udhëtojë në Bruksel për të takuar me zyrtarë të lartë të institucioneve evropiane. Ai gjatë kësaj vizite do të takohet me kryetaren e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, si dhe me disa personalitetet të tjera të larta. Në këto takime do të bisedohet për hapat që qeveria Hoti ka ndërmarrë në luftën kundër COVID-19, mbështetjen e KS për rimëkëmbjen ekonomike, liberalizimin e vizave, proces që nuk ka ngecur për shkak të mospërmbushjes së standardeve nga pala kosovare. Në mungesë të kuorumit kanë dështuar të votohen në kuvend marrëveshjet ndërkombëtare. Para se të hidhej në votim, Ministrja e Financave Hikmete Bajrami ka bërë thirrje për deputetët që të japin votën pro marrëveshjeve. Ndërkohë që lëvizja Vetëvendosjet e Partia Demokratike e Kosovës nuk i kanë përkrahur këto marrëveshje. Membri Krasniqi nga PDK dhe Hekuran Murati nga VV thanë se nuk do ta mbështesin këtë marrëveshje, pasi sipas tyre kjo qeveri është ilegale. Ndërkohë, kryeministri Abdullah Hoti ndërkaq që theksoi se sot po shqyrtohen disa marrëveshje ndërkombëtare të qeverive paraprake, jo vetëm të qeverisë së fundit. E vërteta është kjo, që për marrëveshje ne kemi kërkuar si opozitë seancë të jashtëzakonshme për të votuar marrëveshje ndërkombëtare. Dhe gjatë gjithë kohës tjetër jemi sjellë siç sillet çdo opozitë në çdo parlament demokratik. Prandaj unë ju kërkoj që të merrni parasysh këto, sepse këto marrëveshje mundsojnë realizimin në praktik të pakos për rimëkëmbje ekonomike, që është vazhdimsi e masave të qeverisë paraprake, e shtuar tash edhe me masa të reja. Po ju njoftoj që buxhetin për vitin 2020 e keni pranuar në kuvend. Ne do të kërkojmë që të futet në procedura parlamentare me njerë pas një ore në seancën tjetër të radhës. Unë njoftoj që ta përkrahni këtë mocion për ta futur në rendite buxhetin për 2020, ku është para pa fondi prej 384 milion euro për rimëkëmbje ekonomike. Një pjesë e madhe e këtij fondi
mbulohet nga buxheti i rregullt, pasi kemi rishiku komplet dinamikën e projekteve kapitale, por një pjesë e konsiderueshme e këtij fondi për rimëkëmbje ekonomike mbulohet prej marrëveshjeve që janë në procedurë për votim në. Është po e vërteta është, zoti Krasniqi, që asnjë marrëveshje në parlamentin e kaluar nuk ka mbet pa u votu për shkak të mungesës së votave nga ana e opozitës. Tani të nderuar shikues, ndjekim deklarimet e Arbëria Nagafcit, nënkryetare e Kuvendit nga rapat e lëvizjes vetëvendosje, shefi të grupit parlamentar të PDK-s Bedri Hamza dhe deputeti të AAK-s Gazmen Dabrashi. Kushtetuta nuk e përmend që qeveria nuk ka të drejtë të sjellë projekt ligje apo marrëveshje këtë rast. Kushtetuta është e heshtur dhe ju po flisni të pavërtetën. Pra ju keni qenë i zëshëm që të rëzani qeverinë, ju keni qenë i zëshëm që të mos trajtoni asnjë prej marrëveshjeve dhe sot si shefi grupit parlamentar të grupit që keni krijuar këtë qeveri jo legjitime, urdhani, votani marrëveshjet nëse i keni votat dhe vazhdojmë tutje. Nuk jemi na kundër marrëveshjeve ndërkombëtare. Nuk jemi na kundër financimit. Nuk jemi kundër rritjes së kapitalit për fondin e garantimit kredive apo për trajtimin e urave të zeza në dokument të Kosovës. Nuk jemi të kritiku marrëveshjet. Mirë po, nuk mundesh me pas mbështetjen e opozitës, edhe mi pas votat e opozitës, kur ti nuk ja ke marrë në trajtim asnjë iniciativë të sajna, përkundër tej asaj i ke vonu, i ke stërvonu dhe ende nuk i keni kriju kushtet për me ardhe mu trajtue në kuvend. Pse qeveritë e kaluara, qeveria kaluar edhe aktualja, pse se kanë prue marrëveshje ndërkombëtare kur e kanë sjellë buxhetin? Pse se kanë prue? Kanë pas numër më të madh votave. Nëse pas kanë qenë kaq me prioritete të rëndësishme, pse se sjellën? Gatshme kanë qenë. Juftoj që ta votojmë marrëveshjen për institucione ndërkombëtare, për fonde dhe projekte që janë në interes të qytetarëve të Kosovës. Projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes për financimin e projektit për fuqizimin e sektorit financiar. Ky projekt ka për qëllim përmirësimin e çështjes në financa për ndërmarrjet mikro, të vogla dhe të mesme, duke forcuar kapacitetin financiar të fondit kosovar për garanci kreditore. Projekti është negociuar nga Ministria e Financave në bashkëpunim me Bankën Botërore si partner i rëndësishëm i Kosovës. Seanca Kuvendit ka vazhduar me akuza e kundër akuza nga deputetët. Deputeti i PDK-s Memli Krasniqi ka propozuar për presidentët të vendit deputete në lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila. Krasniqi thanë se deputeti AVV-s përfaqëson mirë unitetin e partive politike, pasi ka qenë tek të gjitha nga pak. Ndjekim pjesë nga debati në mes të deputetit Krasniqi dhe deputetes Kusari Lila. Na krejt e dim që ju jeni pajtu se vetëvendosje me bo Isa Mustafën, për ta shti ky s'është opcion, unë po propozoj me të bo ty, presidente. Besoj si përfaqësuese e unitetit, ti lidhësh mas mirë dhe se e konë me PDK, me OKR, me LDK, me vetëvendosje, me alternativë, s'dija konë me najkon tjetër, po ma mërmenja që si përfaqësuese e unitetit popullit që tu kërkush ma shumë se ti nuk mundet me pas argumente, me thonë që unë ju përfaqësoj krejtve, se me krejt je konë ka pak. E tash me vetëvendosje një bukë këgja shumë. Ka mbet ai argument me fol, unë me PDK s'kom qenë kur, kemi bashkëqeveris, as në zyret PDK-s një teme s'kom qenë. Kom qenë antare AKR-s, sot jam me alternativen. Bashkëpunimet politike jënë në funksion të asaj që do të me nxjerr sa ma diçka pozitive për këtë vend. Sa herë që e kom boni ndryshim, jam dalë kom kërku votën e sovranit. As edhe një pozitë të vetme, nuk e ka marrë me matematika ose me kalkulime politike si disa këto. Nëse ata që më kanë mbështet, vazhdojnë me mbështet, ajo është çështje e dikujt tjetër. Sot shënohet dita ndërkombëtare e shërbyesve civil. Ministri i Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike Agim Veliu thanë se kjo ministri ka në agjendë fillimin e zbatimit të pakos religjore për administratë publike, i cili sipas tij do të hap mundësi për reformë dhe gjithëpërfshirëse në këtë sektor. Kur Ministria e Punëve të Brendshme në agjendën e saj ka fillimin e zbatimit të pakos religjore në administratën publike, kërkesë kjo e shumë pritur nga nëpunësit civil. Miratimi i pakos së re ligjore nga Kuvendi i Republikës së Kosovës hapi një mundësi të re dhe gjithëpërfshirëse të reformës së administratës publike. Me aprovimin e 3 ligjeve të kësaj pakoje, do të ndryshohet
rëndësisht funksionimi në administratën publike, veçanërisht në shërbimin civil, me procesin e ri të rekrutimit, duke krijuar kështu një sistem të ri e të centralizuar për institucionet e administratës shtetërore. Për kundër krejt këtyre aktiviteteve dhe kontributeve që i bajnë shërbim civil, ne nuk trajtohemi nga qeverit deri tanishme. Uroj që të fillon diçka nga e mbara. Nuk trajtohemi në mënyrë të dinjitetshme. Filluar nga diskriminimi që na bëhet edhe na është bë me ligjin e pagave për cilën edhe jemi ankuar dhe kemi kërkuar drejtësi të paraparë me Kushtetutën e Republikës Kosovës në 31. Niveli i pagesës ose i pagave në shërbimin civil është aq shumë i dëmtuar në raport me sektorët të tjerë. Instituti i Kosovës për drejtësi ka publikuar raportin analitik Lufta për statistikat e korrupsionit. Shqetësuese u tha se mbetet transparenca nga prokuroria si dhe rënja numrit të aktakuzave për personat e profilit të lartë. Për të biseduar më shumë rreth këtij raporti në studio kemi hulumtuese në Institutit të Kosovës për drejtësi Hyrje Mehmeti. Zonja Mehmeti, përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zonja Mehmeti, ashtu siç e tham, ju keni publikuar një raport në të cilin në lidhje me statistikat e rasteve të korrupsionit nga sistemi i drejtësisë, cilat janë të gjeturat që keni arritur nga ky raport? Po, faktikisht Instituti i Kosovës për drejtësi tashmë mbi 5 vite është që monitoron vazhdimisht rastet e korrupsionit, cilat caktohen në gjykatat themelore të Kosovës, përfshi edhe degët e tyre, gjykatën e apelit, si dhe rastet e korrupsionit që trajtohen nga gjykata supreme. Në këtë drejtim dhe vazhdimisht publikojmë raportet periodike me të gjeturat nga procesi monitorimit. Këtë herë kemi publikuar raportin me të gjeturat nga procesi monitorimit gjatë vitit 2019, ku janë monitoruar 1180 seanca gjyqësore, ku përfshihen 334 raste të korrupsionit me 919 persona të akuzuar për vepra penale të korrupsionit. Ajo që ka vazhdon të mbetet shqetësuese është fakti transparencës dhe llogaridhënies së sistemit gjyqësor dhe sistemit prokurorial, përderisa sistemi gjyqësor ka një progres në këtë drejtim. Sistemi prokurorial vazhdon të mos jap qasje në dokumentet të cilat kërkohen në bazë të ligjit për qasje në dokumentet zyrtare. Në këtë drejtim kemi për shembull sistemin gjyqësor dhe sistemi prokurorial, në këtë rast KGK-ja dhe KPK-ja, apo Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial, në 42% të kërkesave të cilat janë drejtuar nga Instituti i Kosovës për drejtësi nuk ka dhënë përgjigje fare apo kanë refuzuar kërkesat e IKD-s, përderisa gjykatat themelore dhe degët e tyre në mbi 30% të rasteve nuk kanë dhënë përgjigje, kurse prokurorit nuk kanë dhënë përgjigje në mbi 77% të kërkesave që janë drejtuar nga IKD-ja, që do të thotë që sistemi prokurorial nuk është pothuajse fare transparent dhe llogaridhënës në këtë drejtim. Gjetje tjera të Pse po ndodh kjo, zonja Mehmeti? Faktikisht deri më tani ne kemi pasur vazhdimisht këtë problematik. Ajo që nuk mund të kuptojmë është pse nuk mund të jenë transparent diçka që neve na lejohet me ligj. Domethënë të gjitha kërkesat që adresohen nga Instituti i Kosovës për drejtësi bën në bazë të ligjit për qasje në dokumente zyrtare. Dhe në rastet ku nuk marrim përgjigje fare apo ku refuzohen kërkesat tona, nuk marrim as edhe një arsyetim meritor që do të mund të kuptonim pak a shumë se pse neve nuk na japet qasje në dokumentet të caktuara të kërkuara bazë të periudhave të ndryshme. Ky është edhe një rekomandim i IKD-s në bazë të këtij raporti që të dy sistemet si gjyqësori si prokuroriali të zbatojnë ligjin për qasje në dokumente publike dhe në momentet kur nuk mund të na japet qasje ose refuzon kërkesat tona, atëherë të paktën të na japet një arsye meritor se pse po ndodh ajo. Kur i keni monitoruar, se thatë një seanca gjyqësore, kur i keni monitoruar gjitha këto seanca në lidhje me korrupsion, si e keni realisht sa për këtyre janë zgjedhur, cili ka qenë verdikti në mos themi në të gjitha këto seanca gjyqësore, por a ka pasur verdikt nga gjykime nga këto raste gjyqësore? Atëherë në bazë të monitorimit të 1180 seancave, ku janë të përfshirë 334 raste të korrupsionit, janë shpallura gjykime nga shkalla e parë në 152 raste,
ku janë të përfshirë 270 persona, mirë po 30 persona përfshihen në raste të korrupsionit, po që nuk akuzon për vepra penale të korrupsionit, kurse 240 persona tjerë, të cilët kanë qenë të akuzuar për raste të korrupsionit në shkallë të parë janë dënuar. Megjithatë, politika e dënimeve vazhdon të jetë e butë dhe ajo çka është shqetësuese dhe IKD-ja vlerëson se nuk po japet dënimi apo nuk po arrihet edhe qëllimi i caktuar në këtë drejtim, pasi që edhe korrupsioni po vazhdon të konsiderohet si kancer i shoqërisë, zhvillimit ekonomik, rrugës drejt integrimit evropian e të tjera. Në këtë drejtim, në 152 rastet ku janë shpallura gjykimet nga shkalla e parë, ku përfshihen 240 persona, kemi një përqindje të vogël të personave të dënuar me borg efektiv, janë dikun rreth 41 persona, ndaj 56 personave është shqiptuar dënim me kusht, ndaj 36 personave janë shqiptuar dënim me gjobë, përderisa 107 persona janë liruar në këtë drejtim, ose janë shpallur të pafajshëm, ose është refuzuar akt akuza ndaj tyre, apo është edhe hudhur poshtë akt akuza ndaj tyre. Megjithatë, ajo çka është edhe më shqetësuese, në numrin e këtyre 240 personave ndaj të cilëve shpallur akt gjykim nga shkalla e parë, janë të gjitha profilet, duke u nisur nga profili i ulët, një numër më i madh i profilit të mesëm dhe një numër shumë i vogël i profilit të lartë. Le flasim pak edhe për akt akuzat e ngritura nga sa i përket zyrtarëve të profilit të lartë. Sa akt akuza kemi të ngritura dhe realisht sa janë zgjidhur për zyrtarët e profilit të lartë? Sepse kjo çështje është pak më e ndishme. Instituti i Kosovës për Drejtësi monitoron edhe njoftimet e veçanta të cilët publikohen në webfaqen e prokurorit të shtetit, apo edhe dërgohen përmes emailave zyrtar. Në këtë drejtim gjatë vitit 2019 janë ngritur 37 akt akuza në total, ku përfshin 96 persona, apo janë dërguar njoftime të veçanta për ngritjen e tyre, pasi në këtë aspekt prokurorit tregon edhe selektive, për arsye se ka shumë raste kur edhe nuk njoftojnë lidhur me ngritjen e një akt akuze për korrupsion, ka raste kur gjatë ngritjes së tyre emrat e të akuzuarve publikohen të plot, ka raste kur publikohen me iniciale. Pse ndodh kjo, zonja Mehmeti? Tregon selektiv. Kemi raste, për shembull, gjatë monitorimit ton kemi vërejtur 2 akt akuza të cilat janë ngritur gjatë vitit 2019, është akt akuza ndaj zyrtarit policor Jeton Mengjiçi që ka të bëjë me korrupsionin në prokurim të policisë së Kosovës, i cili hulumtimisht është transmetuar nga betimi për drejtësi, dhe është ngritur akt akuza për keq përdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar, mirë po prokuroria nuk ka njoftuar për ngritjen e kësaj akt akuza. Njëjtë është edhe rasti ku ish kryetari i klinës Zenon Eleza është akuzuar për konflikt të interesit, as në këtë rast nuk është dërguar njoftim tek media dhe nuk është njoftuar askush se është ngritur akt akuza edhe për këtë rast. Ndërkaq gjatë vitit të kaluar, sa i përket profilit të lartë, kemi vetëm një akt akuzë të ngritur nga prokuroria speciale, ka të bëjmë me akt akuzë ndaj ish ministrit të Ministrisë së Bujqësisë Zhvillimit Rural, Nenad Rikalo, dhe disa personave të tjerë. Megjithatë, sa i përket dënimeve apo gjykimeve të shpallura nga ndaj personave të profilit të lartë gjatë vitit 2019, kemi rastet për shembull të ish kryetarit të komunës së Kullokotit Sasha Mirković, 3 raste, 3 akt gjykime liruese. Kemi rastin e ish kryetarit të Skenderajt Samil Ushtako. Kemi rastin e ish ministrit të shëndetësisë Ferida Agani, i cili u dënua me burg efektiv nga gjykata themelore, megjithatë apeli e ka kthyer në rigjykim. Pra edhe në rastet kur kemi edhe janë të përfshirë disa raste të tjerë, megjithatë edhe në rastet kur kemi dënimet të shqiptuara nga shkalla e parë, është gjykata e apelit ajo e cila ose i liron ose i kthen në rigjykim çështjet. Përveç rastit të ish-ministrit Agani, gjykata e shkallës së parë ka kthyer në rigjykim edhe rastin ndaj Shukri Bujës, ish-kryetarit të Lipjanit, gjithashtu edhe ndaj ish-kryetarit Sokol Bashota, i cili ishte dënuar për mos raportim të pasurisë. Në këtë rast apeli vetëm e ka vërtetuar akt gjykimi lirues, që është në rastin e MTPT-s, do të gjatë vitit 2019, si dhe akt gjykimi lirues që kishte të bënte me rast të korrupsionit ndaj ish-krerëve të Agjencisë Akreditimet. Cila do të ishte, le të themi, ideja për punën e juaj që ta bëni siç duhet pa pengesa, edhe në mënyrë bashkëpunuese edhe me institucionet relevante në këtë rast? IKD-ja zakonisht kur publikon raporte periodike, jep edhe rekomandime të cilat
do të ndihmonin që të përmirësojë edhe qasja e institucioneve të drejtësisë, sidomos në rastet të korrupsionit, po edhe në rastet të tjera, po në të njëjtën kohë do lehtësoj edhe puna e monitoruesve, puna jonë. Si dhe do të kishim, ajo që është më mira, do kishim rezultate konkrete në luftimin e kësaj dukurie, e cila vazhdon të jetë shqetësuese për qytetarët e Kosovës. Çfarë duhet bërë është që si sistemi gjyqësor, si sistemi prokurorial duhet të jenë sa më transparent, sa më llogaridhënës në këto raste. Dënimet duhet të jenë sa më meritore dhe një fakt tjetër që është mjaft shqetësues është edhe në rastet kur kemi shqiptim të dënimeve, nuk kemi konfiskim të pasurive të cilat pretendohen se janë fituar me vepra penale të korrupsionit, edhe në rastet kur kemi vendime të formës së prerë, nuk kemi shumë të shqiptuara dënime plotësuese, për shembull në të gjitha gjykimet dënuese që janë shpallur gjatë vitit 2019, vetëm në 5 raste është shqiptuar dënimi plotësues që është ndalimi i ushtrimit të funksionit publik për 2 vite dhe 3 vite, ndërkaq në 11 raste tjera kemi konfiskim të aseteve që pretendohen me të cilat është kryer vepra penale, po që janë shuma të vogla, kemi të bëjmë me shuma 5 euro, 10 euro, 20 euro, deri në 630 euro, dhe në një rast ka edhe të konfiskuara disa vetura. Pra, përveç kësajna, është edhe një fakt tjetër shqetësues, është që sistemet e drejtësisë nuk po i respektojnë afatet ligjore të përcaktuara me kodin e procedurës penale për t'i trajtuar rastet në një kohë sa më të arsyeshme. Qytetarët e Kosovës presin me vite për të përfunduar një rast. Madje për shembull mesatarja nga ngritja e kallëzimit penal deri në shpalljen e gjykimit në shkallë të parë është diku rreth mbi 1000 ditë, që i bën rreth mbi 3 vite qytetarët duhet të presin që kallëzimi penal të trajtohet dhe në fund të paktën të jepet gjykimi në shkallë të parë. Pasi e dim që mund të kthehet ose në rigjykim ose kemi vonesa deri në plotfuqishmërinë e vendimeve. Zotja Mehmeti, ne të falenderojmë që ishit sot bashkë në këtë studio dhe diskutuam edhe këtë pjesë. Faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, po e vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera. Komiteti Olimpik i Kosovës ka shënuar 23 qershorin ditën olimpike, me çrast është bërë zbulimi i rrathëve olimpik. Ministrja e Kulturës Vlora Dumoshi ka thënë se ky monument i ka dhënë edhe më shumë hieshi Prishtinës. Ne si shtet, si Komiteti Olimpik, me krye me zotin Hasani, i rinë gati këtyre ngjarjeve të cilat japin përtej mesazhe për zhvillimin e sportit, për zhvillimin e sportit në përgjithësi. Tash ne jemi edhe pjesë e olimpiadave ku kemi sportistë të shkëlqyeshëm dhe ata do të jenë figurat kryesore dhe që do t'i frymëzojnë të rinjt tjerë. Kjo skulptura sot, megjithëse i ka ngjyrat më të bukura, Prishtina është pisnikëru me një monument, si që janë rreth e olimpiadës, të cilat kanë mesazh për zhvillimin e sportit, për paqen në vendet e ndryshme të botës. Kjo ditë e gjen Kosovën në një moment shumë të mirë, kur kemi 5 norma olimpike nga judoja, kemi normën olimpike edhe nga mundja, dhe normalisht që presim edhe do një sportist tjetër të ketë normë olimpike dhe të përfasohemi sa më mirë në lojrat olimpike 2020 që do të bëhen vitin 2021 në Tokyo.